Në Tiranës unë bajtë ceremonia e qeljes së kampusit të kolegjit të Tiranës e Evropës me pjesmarin e presidentes e komisionit Europian Ursula von der Leyen e cila e përroj kolegjin së bashku me Kryeministrin Rama dhe rektoren Federica Mogherini. Në fjallën e saj drejtuar të rinjve, von der Leyen u shpre se njere e rendryshime është po frunë në kontinent e që do të ribashkoj Evropën, por nuk lapa për me endure dhe përpjekje destabilizuese ndaj përparimit në bashkimin Europian që vind nga Rusia. Një nga studentët e kësaj shkolle, e këti kolegji është sot me ne në studio. Klajdi Kaziu në bashkohet, falemderit Klajdi Qeftur. Si është konceptuar këj kolegji? Uh, në fakt, uh, për përda bërë qarru, në jam një nga studentët e kohortit pari temi të temit të kolegjit e Europës, që që kjo vjen me të mirat dhe, dhe sfidat e veta. Uh -huh, që janë? Um, që janë uh, është viti pari kolegjit, kështu që është një proces pilotimi, një programi që në fakt, Brenda BES, s aty ku kolegji është themeluar në Brysh të Belgjikës, ka 75 vite që zhvillohet, kështu që ka shumë për të mësuar nga eksperjenca, po është sfidë që të arrish një ta një standard le të themi. Në cilin është qëllimi i kolegjit dhe aq më tepër cili është qëllimi juaj që jeni pjesë e tij? Fa kolegji kur është themeluar në vitin 1949 nga uh, disa individë uh, shumë njohur ku mund të përmend Winston Churchill apo Uh, politikë bërës tjer, uh, të asaj kohë është themeluar para se vetë bashkimi Europian të themelohet dhe ka i si një institucion ku njerëz apo individ të cilët besojnë tek idetë e bashkëpunimit evropian për të shmangur luftrat dhe konfliktet që ekzistonin në temën e dy luftave të para botërore, mund të edukoheshin dhe të të rrjedhoheshin me njëri tjetrin për rrethën për, për të krijuar shoqëri më të paqëta dhe më, më demokratike. Pra lidhet drejt për drejt me politikën? Ë, patjetër që temat që kolegji ka dhe modulet që studiohen lidhen drejt për drejt me politikën, ekonomin, diplomacinë, energjinë e tjerë. Uh, ë le të themi lidhem patjetër me menaxhimin e shoqërive ku, ku ku ne jetojmë. Klajdi së bashku me ju ka të huaj që vinë të studiojnë në Kolegjin e Evropës në Tiranë? Po, vë kjo është një nga të veçantat e Kolegjit uh, në në Shqipëri. ë uh, jemi këtë vit si viti i parë i pilotimit jemi 31 student. ë uh, ku pjesa më e madhe e të tyre janë le të themi nga nga Ballkani, por edhe nga gjithë Europa dhe patjetër dhe tre, tre shqiptar nga nga student nga Shqipëria pjesë të cilëve jam dë هون. Edhe ju personalisht ku synoni të poziciononi politikisht? Ah, uh, un patjetër jam një proeuropeist, kështu që un besoj në, në idetë bashkëpunimit uh, midis vendeve në, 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 në Europë më gjerë, kështu që uh, le të them politikisht këto janë parimet ku ku un besoj, më pas se si këto parime më përkthehen në në nisma kryes në nisma praktike mbetet për të parë nëse do do të angazhohen në në nivel qeveritar apo në nivel bashkimit evropian apo në nivel të shoqërive civile apo të të biznesit. Ta fokusojmë përgjigjen, jeni për i majt apo i djathtë? Ah, um, uh, unë mendoj që uh, liberalizmi social që uh, dekonstruktivizmi që dhe vleran për cilat bëja të nuk kanë bëjnë me të maj dhe djatë, kështu që unë të temi janë uh, njëri që besoj të diversiteti dhe multilateralizmi. Pra nuk jemi më në darje të politikave, bashkimi e Europian duhet jeti të gjithve. Pa, tjede, jemi populist? Uh, unë? Uh, uh, jemi Po e, po e bëj shumë mos po përfshi për edhe vetë. <laughs> jo, unë mendoj që uh, secili që beson fort disa ide i takon që dhe këto ide uh, ti shpërndaj me të tjerët dhe të brezin dhe edhe edhe miqtë e tij për këto ide. Mpas ky quhet populizëm apo quhet marketing është është për të parë edhe për të për të. Varet se si përdoret, e drejt. Ë, uh, atëherë si u përdor fjalimi i Fonderlajen dhe zonjës Mogherini në Tiranë uh nuk e di nëse mund të them si u përdor un isha pjesë e patia e ceremonisë uh, për ta ndjekur por dhe më pas për të pasur një bisedë të shkurtër me të në uh, si si pjesë e studentëve uh -huh. uh, mendoj që fjalimi ishte i rëndësishëm të të dha mesazhin edhe një që rruga e integrimit tani më është është më um, është më relevante është më shpejt edhe është më më e besueshme se sa çishte 3 apo 4 vite 4 vite më parë arsyet pse kjo ka ndrodhur ky ndryshim apo i energizim ka ndodhur janë të shumëta, një nga ato arsye e cila do themi është fatkeqe është shkthimi i luftës në Europë, pranë në kufitë e Europës, siç është agresioni rus kundër Ukrainës, i cili themi ka zgjuar edhe njëherë uh, uh, mendimin gjeopolitik brenda BE-s. Kështu që Ballkani është rikthyer uh, sërish që vëmendje dhe shihet si një pjesë e brendshme e Europës, një kufi i brendshëm, i cili nëse lihet në në vakum, patjetër fuqi të tjera do të mundohen ta ta depërtojnë. Por Klaudia nuk mendoni ju që kjo luftë që bëhet në territorin evropian do të cënojë gjithashtu vetë bashkimin e Europian dhe të ardhmen e shteteve? Pa tjë, kjo, kjo është të themi sfida, sfida dhe pytja një milion dolar që dhe si do të ndodhë. Uh, unë mendoj që politikë bërësit brëna bëjes, uh, po dhe politikë bërësit në shumë prej shteteve antarët bëjes, të duhet, duhet theksuar që bëja vetë nuk është diçka që e gëspon vakum për bëhen nga shtete antarë. Kështu që një rol të madhë kanë politikë bërësit e cili qëtetë, Uh, një pjesë të tyre janë rizgjuar edhe mendojnë që uh, Ballkani duhet të bëhet integruar si si pjesë e BE-së, mos të lihet në dorë uh, fuqive të tjera kështu. Po jo më kot unë jam bërë pyetje ja në fillim nëse janë majtë dhe i djathtë, sepse hmm. sot BE-ja duket se po shkon uh, drejt partive të djathta hmm. dhe ato nuk janë fort miket të një zgjerimi të shpejt apo jo. Në fakt, është, është, është më, më komplekse sajqë. Mm -hmm. e, e, e majta dhe e djatha do thoja unë si, si student janë shumë diverse dhe nuk janë më ato gjera të rigjida apo parime që, që mund të kenë qëndi dikur, kështu që kam i disë djathve që më bështesin fort uh, integrimin e Balkanit për ndimor në BE, për arsyet e tyre. Kam i disë djathve që nuk e më bështesin, që ka dhe me disë majtve që janë më skeptik, po si që majtve që janë dhe më më promotor të, të zjerimit. Kështu nuk do të thoja që ekziston një ndarje e majtë e djathtë. Nuk është të, e prerë me thik. Atëherë un po ja bëj një tjetër pyetje, si uh, studenti i Kolegjit Evropian në Tiranë, a shihni ju armiq të Shqipërisë në Bashkimin Evropian? Oh, do të thoj që ka skeptik, po jo detyrimisht, detyrimisht armiq, ose le temi, armiq të themi armiq që mund të ekzistojnë brenda secilës shoqërie të secilit shteti antar, uh, mendoj akoma që janë ende në minorancë dhe uh, mbi zotron ende fryma që që zjerimi duhet ndodh. Ëm kjo është patjetër një perceptim, sondazhet janë diverse, ëm dhe ata që janë skeptik prapë prap do të konsideroj armi që thjesht një punë e madhe që do të bëjmë nga vetë ne për të bindur se ne nuk do e shkatrojmë BE-n nëse bëhemi vend antar, por do do të kontribuojmë më tepër dhe BE-ja do të përfitojë po aq shumë po aq shumë nga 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 përfshirja e Shqipërisë dhe Ballkanit në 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 të. Sa student jeni gjithsej për momentin? Ky është vit pilot, shihemi 31. 31. Dhe synoj pa tjere që 30 në vitet në, në vazhdim. Më bedhe vetëm t'ju rrujë sukses. Shumë falem deri. deri dhe qe për të mbyllur ndoshta, um, kolegji ka hapur uh, sëri shëtiret për, për aplikime, uh, për vitin e arshën për 2005-2006, që dojeftoja gjithë bashkëpantarët e mi shqiptarë që ta shojnë si mundësie dhe pse jo të, të, të aplikojnë. Me siguri. Falem deri të. <laughs> falem deri t'ju. Falem